Băieți, o trivie, nu schien, Iulian Deda. Haide, Iulian. Haide, Iulian, haide. E siguriști. Cu TVM, pasteie, vien, ce spun ei aici. Ca de sa probleme, că o depunut, ca să cea ce sa așa ea ciudișme. Dar ești visiani, haide, visiani. Ania? Se ia fut durut. Au, ce e ca patatina. Iuli, nu kem mirë plak. Nuk jam fare mirë. A shef, për posë saj shi qa kapele debile kom. E di plak, jo mirë. Sigur ki voni copë këpuc. Problemi është mëj mos se kaq. Gjoj zile në vesh. Zile, telefoni. Okej, okay, po mos u përgjigja vë, që se një gjën. Le e të binë, brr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 
Kuptova, kuptova. Tani, me sa kuptoj unë, Visjani nuk ka traumat fëmiris. Rofsht keqen. Visjani ka një keq trajtim, një traum të kove të fundit, recente. Rofsht keqen. Reçfar? Recente. Reçel. Po. Dhe jo, këtë, se kam qefë reçelin, në fakt, nuk më përqen. Ti në hipnoz njerë, ti mos fol. Këtë e ka nga ty, ti e shkaku. Unë? Po. Unë kështë të shokët? Po, ti. Po, jo me Gerta, jo me jo. A, jo, së shë vërtet. Po, jo me o, ti zoja psikopatë që e. Po. Po, jo me jo, nuk të kështë të njëri unë, po le, ata janë me penaltin kokë që kur kanë lindur, i kanë mbaruar i lachës, i kanë pas i lachës të tjetë. Okej, Visjani do të dal nga hipnoza në këto momente. Zire, ja, se në zirë nga hipnoza. Aj, dajte, se nuk del inter, jo. No! Zdet! E, po falë, nuk është e vërtet, nuk i kështë të njëri unë shokët, i kënë A e në të rezimës, për qëma? Visjan duhet të zjedhësh një shok më të mirë se vetja. Shkaku i problemeve të tua, që regullimeve të tua të fundit, është këtë djallë. O? Shëshëria keqë. Si që është Visjan të luta? Si që është Olca. Po Visjan mi quëm, si quëm. Nuk ka mundësi unë të keqë të këtë. O Juli, o mizere. Po qëma, qatë bëra më të treqë? Përver, si qëtë burë. Apo zonë me shokët. Patë mërë... Dëgjo, ullusë, ti që ke problemi? U zgjua këshu nga këto... Je ti problemi, ullu. Po jo më jam i mirë, jam i me shokët e keni gabimi, keni rënë gabim. Po ullu e të su vratë... Po duhet të qëndroj, psikologu më duhet të qëndroj më lartë, se pacienti. Po më vjen keqë, maj... O ti, psikopati, si që kështë... O psikologu, më falë... Je keqë, djallë, je keqë. Ja, do të të prezentoj me ca shokë mi që janë, okej, janë shumë Jemi të hapur. Ashtë okej, 100% ishtë neqëm. Ska asgjë më jo. Po kësh budalak, kësh ishtë në këtë. Albano. Albano, qëndrimi në shpi me Julin të ka bërë njeri jo të kohës, po shumë të sjelqëm. Mi mrema, madam. Unë kam një problem, jetoj në përfilma. Kryesisht në përfilma me shpatat, me sjetës, ose të antikitetit. Qëhem kapiten Simon Bolivar Boletivar. E sho, situata është mirë fare. Hektor! O Albano, që e të bëmë? Hektor! Tori! O Albano. Hajtë dilë të qeshë bura dhe po ke pysë, hajtë. Më mri mua mbra pa murit aty. Hajtë. O Albano, që e të bëmë? Se ti na fute në shërë me këta trojës. Na falë. Hektor! O Albano. Që e të bomë, burqe, pëse mi boni këto, sot që erdi psikologja... Sot që erdi psikologja, ta marri vesh! Se erdi, na vodi grojeve në laut! E kemi në shok, do vim lufne, në abjo odisea, kalim prej druri, do fudemi në brënda, e do... Rënd... Po që e shteti? Juli këto! Rëdro! E shteti? E shteti. E, mi hetë. Juli, shikon qëfar i paske bërë shokët. Po jo më po se përën sot se ke ardhur ti se ishin mirë. Po ti qënë ke rënd, more djallë. Po ti qënë ke rënd, more djallë. Po shikon më për problemin këto mese ti, more. O, Gerda, ja shikon se ja do të një. Ja do të takosh Elionën dhe të shohës si e shërë. E ata shikon njërë dhe. Ja, se e njojnë gjitha. E mirë është Eliona, mirë. Po më. Nuk i bëj keqë një, o Eliona. Kam përshtypjen se Juli se ti do shtrijesh sot. Qëtë bukur pasë në ka një psikoa në libra aste? Përshëndetja. Si jeni? A ke që krip? Krip? Këtë që do? Po gatuaj. Ja, po gatuan. Ja, ma po gatuan tjetër, dhe këto krip. Ja, të shofa kam krip. Ja. Po gatuaj Andrea, më përbëj su. Mirë. Juli. O, jemi apartament me humor, jemi me humor. Po gatuan Andrejan, dhe pi dhe drejqë, ma jutë. Sot e gjithë gatuash Andrejan ti. Juli, bëj shaka. Kjo se i e rënd. Bëj shaka. Dhe një gjokë, ka një gjë. Sot e din që ki ardhur ti dhe duan muat shaka. Ti e problemi. Po si jam u më... Atër një gjokë, do të akosh Egin dhe e ketë një gjullë bësë. Egi, eja në skenë si personajë që ti vetë do më shumë. Gjagji, pati. Ba. Egi, ku jam të qëmë? Ku jem mërë pëtak? O, Ego. Egi këtu. Ku jem mërë pëtak?
O Seo, këtej, këtej. Ndish zërin. Seo, Seo zërin, ndish zërin. Këtej, e drejt, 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 ashe. A, në ku je o taj? Aty, aty, aty mos levizma. Gjo, se e ka bërë në mësot, nuk është se e bën gjithmonë. Aha, shumë. Është punon kontrolor bajamesh. Dhe gjo, situata është o qërë. Ose, këje e më dare. Po zbriti që këse ja more frymën. Ja more. Këje. O, zot, po, po, po. Wow, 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 wow. Gjati, pati. Ulu, ulu se, ulu se. Ulu rëm. Jo, jo, ulu. Ose i këfar, i këfar. Dhe gjo. Kështë, rri, rri, rri. Mirë. Dhe gjo tani, probleme me madhë në këtë mes, Juli, je. Ti i ke maltratu, i ke keshtrajtuar nishtë tu. E ka këto 5 vjetë e fundit janë bërë kështu, se kanë qenë mirë. Avat, ti pra i ke bërë kesh? Kam bërë flukë. Ti i ke bërë, turp të të vetë. Që i bërë njëzë mu, si bëja zgjë mu. E du bomën. Por dhe kjo. Ua, ua. Po kam fillu me full dhe mu kryeministrin vesh. Po të thetë kryeministrin vesh? Qa, vesh për zotin. A i njëm të rezimo kjo. Po, po, po. A do me përdoj parashutën. Zoja dhe zotin Gerta Eta. Psikiatra për e vilë gjëtullim. Prit Gerta Mosik. Bash me aktor dhe tjerë. Hajde një të gjithë. Hajde një të gjithë. Vendosemi të piano dhe jemi gati për të bërë këngën e fundit. Faleminderit Gerta, shkoni të gjithë vendi Albano. Hajde bash si që kemi traditën. Urdo uluni. Okej. Albano nëzito pak të lutem. Grijem një taks, grijem 5.000 vetë. Gri dhe një tjetër, pastaj e di vetë. S'kemi duruar diktator, do na bëge zapti një copë piktor. Popullis është budalar, o ti se vret mëndjen Lull basha do të stëha. Me shqiptarë s'ka shaka, bolëm nga mjeshtra dhe trahana. Vërtet jes gjedhur ti me vot, po kjo s'tjep të drejt t'ja fusë shkot. Të ka zjedhur ty shumica, por Shqipria nuk është lop me cica. Që ta mjëllë është ti. Zoja dhe zotri, kjusë të apartamenti 2X-në. Në takuemi të martën e arqëmë në ekranin e Vision Plus. Dere atere, bëfshin një avë, sa më të bukur. Në bëfshin.